Presidenca malteze që kryeson këtë 6 mujor Bashkimin Evropian është një presidencë plot sfida politike dhe institucionale. Kjo është reflektuar që në konferencën e parë për shtyp të presidentit të Komisionit Evropian, Jean-Claude Juncker dhe kryeministrit të Maltës, Josef Muscat, pas takimit të parë të punës të zhvilluar në Maltë. Ndër sfidat kryesore që përbëjnë edhe prioritetet absolute të presidencës malteze renditen: së pari politika e migracionit me krijimin e një agjencie evropiane të azilit për shpërndarjen më të drejtë të përgjegjësive midis shteteve anëtare të BE-s për emigrantët, dhe së dyti, siguria e kufive të jashtme të BE-s me një sistem të ri kontrolli për udhëtarët, si dhe bashkëpunim më të mirë në fushën kriminale midis shteteve anëtare. Presidenca malteze ka si prioritet edhe integrimin e mëtejshëm të tregut të brendshëm evropian për zgjidhjen e sfidave me të cilat përballen ndërmarrjet e vogla dhe të mesme europiane. Por këtyre sfidave ju shtohen edhe organizimi i daljes së Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian. Presidenti i Komisionit Evropian ka pranuar se bëhet fjalë për një çështje të vështirë. Ne po na kërkohet që të organizojmë një shpërbërje të madhe. Nuk ishte kjo perspektiva që kisha para meje në momentin që u zgjodha në krye të Komisionit Evropian. Ne duhet të shpjegojmë botës apo edhe vetes tonë se dalja e britanikëve nuk do të thotë fundi i integrimit evropian, i ëndrrës evropiane apo i projektit evropian. Ne do të rigjenerojmë forcat tona në takimin që kemi në Valletë dhe më pas në samitin e Romës. Tjetër shqetësim për Bashkimin Evropian në kontekstin e një viti elektoral vendimtar. Në disa vende anëtare kyçe të Bashkimit Evropian janë edhe forcat ekstremiste që përfitojnë terren dhe duan të japin fund ekzistencës së kësaj organizate. Kryeministri maltez ka shpjeguar këndvështrimin e tij të rritjes të ksenofobisë në Bashkimin Evropian. Ksenofobia mendoj se është një gjendje e sëmur që vjen nga mungesa e shpërndarjes së durë të mirës së përgjithshme, si dhe mungesa e politikave që forcojnë rritjen ekonomike. Por edhe kur rritja ekonomike vjen, ajo nuk shpërndahet në mënyrën më të mirë të mundshme. Unë besoj tek ekonomia e tregut, por shoh edhe limitet e saj. Kërkohet ndërhyrje të arsyeshme dhe të ndjeshme. Europa nuk duhet të ngrihet vetëm për të ndryshuar rregullat ekonomike, por duhet të dëgjojë edhe këto zëra që të sigurohet që të merren vendimet e duhura nga forcat politike kryesore para se ekstremistët të vinë në pushtet dhe të marrin vendimet vetë. Tre prioritetet e tjera të presidencës malteze janë forcimi i dimensionit social për barazinë gjinore dhe jo diskriminimi minoriteteve, politika e fqinjësisë me fokus stabilizimin e Libisë dhe demokratizimin e mëtejshëm të Tunizisë, bashkëpunim me Rusinë, por edhe me Turqinë, si dhe politika detare.